Brikena Selmani, po jeton një nga periudhat më të bukura të jetës së saj personale. Lidhja e saj me Mateo duket se po forcohet çdo ditë më shumë, ndërsa dyshja po kalojnë pothuajse çdo moment pranë njëri tjetrit. Së fundmi, Brikena ka tërhequr vëmendjen e ndjekësve në rrjetet sociale me një postim në Instastory. Në videon e publikuar para pasqyrës, fansat vunë re një detaj shumë romantik: këmishën e saj të personalizuar me fotografitë e Mateos. Ky gjest i ëmbël u interpretua menjëherë si një dëshmi e fortë dashurie, duke treguar se Brikena është kokë e këmbë e dashuruar. Çifti po merr shumë mbështetje nga ndjekësit, të cilët po e komentojnë marrëdhënien e tyre si një nga më të bukurat pas përfundimit të Big Brother. Me sa duket, romanca mes Brikenës dhe Mateos sapo ka nisur të lulëzojë.